Libri i parë i Samuelit, kapitulli 18. Kur mbaroi së foluri me Saulin, shpirti Jonathanit mbeti i lidhur me shpirtin e Davidit, dhe Jonathani e deshi si shpirtin e vet. Po atë ditë Sauli e mori me vete dhe nuk e lejoi të kthehet në shtëpinë e atit të tij. Kështu Jonathani lidhi një beslidhje me Davidin, sepse e donte si shpirtin e vet. Pastaj Jonathani hoqi mantelin që kishte veshur dhe ia dha Davidit, dhe i shtoi gjithashtu rrobat, shpatën, harkun dhe brezin e tij. Davidi shkonte kudo që Sauli e dërgonte dhe dilte me sukses. Kështu Sauli e vuri në kryet e luftëtarve, edhe shihej me sy të mirë nga gjithë populli, madje edhe nga shërbëtorët e Saulit. Gjatë kthimit të tyre, kur Davidi po kthehej nga vrasja e Filisteut, gratë e të gjitha qyteteve të Izraelit i dolën para mbretit Saul, duke kënduar dhe hedhur valle me dajre, me thirrje gëzimi dhe me vegla muzikore. Kështu gratë u përgjigjeshin njëra tjetrës duke kënduar dhe thoshin: Sauli vrau mishin e ti dhe Davidi 10 mishin e ti. Kjo gjë e pesmatoi shumë Saulin dhe këto fjalë nuk i pëlqyen. A i tha: Davidi ti njojë 10.000 dhe mua vetëm 1.000. Tani nuk i mungon vetëse mbretëria. Kështu nga jo ditë, Sauli e pa me zili Davidin. Të nesër me një frymë keqe nga ana e Perëndis, e zotroi Saulin që sillej si një imar në mes të shtëpisë, kurse Davidi i binte harpës me dorën e tij si ditët e tjera, edhe Sauli mbante në dorë shtizën. Kështu Sauli e vërtiti shtizën duke thënë: "Do ta gozhdoj Davidin në mur." Por Davidi u shmang goditjes 2 herë. Sauli kishte frikë nga Davidi sepse Zoti ishte me të dhe kishte braktisur Saulin. Prandaj Sauli e largoj nga vetja dhe e bëri komandant të 1.000 njerëzve, dhe ai shkonte e vinte në kryet popullit. Davidit i shkonin barë të gjitha veprat dhe Zoti ishte me të. Sauli, duke parë që ati i shkonte shumë barë çdo gjë, kishte frikë prej ti. Por tër Izraeli dhe Juda e donin Davidin, sepse shkonte dhe vinte në kryet të tyre. Pastaj Sauli i tha Davidit: "Ja Merabi, bija ime më e madhe, do të ta jap për grua." U bëfsh për mua një birtrim dhe marrsh pjesë në betejat e Zotit. Sauli mendon të kështu: të mos jetë dora ime ta godas, por dora e Filistejnve. Por Davidi ju përgjigj Saulit: "Kush jam unë dhe çfarë është jeta ime dhe familja e atit tim në Izrael që unë të bëjmë dhëndër i mbretit?" Kur erdhi çasti për t'ia dhënë Davidit Merabin, bijën e Saulit, atë ja dhan për grua Meholathitit Adriel. Por Mikal, bija e Saulit, e dashëronte Davidin. Këtë ja njoftuan Saulit dhe kjo gjë i pëlqeu. Kështu Sauli mendoi: do t'ja jap në mënyrë që ky të jetë një lak për të, edhe ai të bjerë në duart e filistejve. Pas kësaj, Sauli i urdhëroi shërbëtorët e tij: bisedoni fshorazi me Davidin dhe i thoni: ja, mbreti është i kënaqur nga ti dhe të gjithë shërbëtorët e tij të duan. Prandaj bëu dhëndri mbretit. Shërbëtorët e Saulit ja çuan këto fjalë Davidit, por Davidi u përgjigj: ju duket gjë e vogël të bësh dhëndër i mbretit. Unë jam një njeri varfër dhe nga shtresë e ulët. Shërbëtorët e njoftuan Saulin, Davidi u përgjigj në këtë mënyrë. Atëherë Sauli tha: do t'i thoni kështu Davidit: mbreti nuk dëshiron asnjë prik, por 100 lafsha të filistejve për t'u akmar me armiqtë e mbretit. Sauli kur diste komplote për të shkaktuar vdekjen e Davidit me anë të filistejnëve. Kur shërbëtorët e njoftuan Davidin dhe i than këto fjalë, Davidit ju duk gjë e mirë të bëhej dhëndër i mbretit. Ditët e caktuara nuk ishin kaluar akoma. Kur Davidi u ngrit dhe iku me njerëzit e tij dhe vrau 200 veta nga filistejnët, pastaj Davidi solli lafshat e tyre dhe dorëzoi mbretit këtë sasi të sakt për t'u bërë dhëndër i tij. Atëherë Sauli i dha të bijën Mikal për grua. Kështu Sauli e pa dhe kuptoi që Zoti ishte me Davidin, dhe Mikal, bija e Saulit, e donte.
Sauli pati dhe më tepër frik nga Davidi, dhe mbeti armik i tij gjatë gjithë ditëve që jetoi. Pastaj princat e filistejve dolën për të luftuar, por sa herë që dilin, Davidi ja dilte më mirë se të gjithë shërbëtorët e Saulit. Kështu, emri i tij u bë shumë i famshëm. Kapitulli 19. Sauli foli birit të tij Jonathan dhe të gjithë shërbëtorëve të tij që të vritej Davidi. Por Jonathani, biri i Saulit, ndjente një dashuri të madhe për Davidin. Kështu Jonathani e informoi Davidin duke i thënë: "Sauli, ati im kërkon të shkaktoj vdekjen tënde. Prandaj nesër në mëngjes, ruhu. Rri në një vend të fshehtë dhe fshihu. Unë do të dal dhe do të qëndroj pran atit tim në fushën ku ndodhesh ti, dhe do t'i flas për ty atit tim. Do të shoh çka për të ndodhur dhe do të njoftoj." Kështu Jonathani i foli Saulit, atit të tij, në favor të Davidit dhe i tha: "Mbreti, të mos bëj mëkat në dëm të shërbëtorit të tij, në dëm të Davidit, sepse ai s'ka kryer mëkate kundër teje dhe veprat e tij kanë qenë shumë të vlefshme. Ai ka vënë në rrezik jetën e tij ku vrau filisteun, dhe Zoti ka kthyer një çlirim të madh për gjithë Izraelin. Ti e ke parë dhe i gëzuar. Pse duhet mëkatosh kundër gjakut pafajshëm, duke shkaktuar vdekjen e Davidit pa shkak?" Sauli dëgjoi zërin e Jonathanit dhe u betua: "Siç është e vërtetë që Zoti ron, ai nuk ka për të vdekur." Atëherë Jonathani thiri Davidin dhe njoftoi tër këto gjëra. Pastaj Jonathani e shpori përsëri Davidin tek Sauli, dhe ai qëndroi në shërbim të tij si më parë. Filloi përsëri lufta. Kështu Davidi doli të luftojë kundër filistejve dhe i mundi keq. Ata ja mbathën para tij. Por një frymë e keqe nga ana e Zotit e pushtoi Saulin, ndërsa rrinte në shtëpinë e tij me shtizë në dorë dhe Davidi i binte harpës. Sauli u arvat ta agoshdonte Davidin në mur me shtizën e tij, por Davidi u shmang Saulit dhe ky e nguli shtizën e tij në mur. Davidi iku, po atë natë, edhe shpëtoi nga rreziku. Atëherë Sauli dërgoi lajmëtar në shtëpi të Davidit për ta përgjuar dhe për ta vrarë të nesërme në mëngjes. Por Mikal, bashkëshortja e Davidit, e zbriti Davidin nga dritarja dhe iku me vrap dhe shpëtoi. Pastaj Mikal mori idhullin e shtëpisë dhe e vuri në shtrat në vend kokës, vuri një mbulesë prej leshit të vis dhe mbuloi me një pluhur. Kur Sauli dërgoi lajmëtarët e tij për të marrë Davidin, ajo tha: "Është i smur." Atëherë Sauli dërgoi përsëri lajmëtar për të parë Davidin dhe u tha atyre: "Ma silli me shtratin e tij që unë të shkaktoj vdekjen e tij." Kur arritën lajmëtarët, në shtrat ishte idhulli i shtëpisë me një mbulesë prej leshit të dhisë në vend kokës. Atëherë Sauli tha Mikalit: "Pse më mashtrove në këtë mënyrë dhe bërë të ik armiku im duke e lejuar të shpëtoj?" Mikal ju përgjigj Saulit: "Ai më tha, lërë më të ik, për ndryshe të vrava." Davidi iku pra dhe shpëtoi kokën, shkoi tek Samueli në Ramah dhe i tregoi të gjitha ato që kishte bërë Sauli. Pas kësaj, ai dhe Samueli vajtën të banojnë në Najoth. Këtë gjë ja njoftuan Saulit, i cili tha: "Davidi është në Najoth të Ramahut." Atëherë dërgoi lajmëtar për të marrë Davidin. Por kur këta pan asamblen e profetve që profetizonin nën kryesinë e Samuelit, fryma e Perëndis i përshkoi lajmëtarët e Saulit që filluan edhe ata të bëjnë profetësi. Këtë ngjarje ja njoftuan Saulit që dërgoi lajmëtar të tjerë, të cilët gjithashtu filluan të bëjnë profetësi. Sauli dërgoi përsëri lajmëtar për të tretën herë, por edhe këta filluan të bëjnë profetësi. Atëherë shkoi vet në Ramah dhe kur arriti në hauzin e madh që ndodhet në Seku, pyeti: "Ku janë Samueli dhe Davidi?" Dikush ju përgjigj: "Ja, ndodhen në Najoth të Ramahut." Kështu ai shkoi vet atje në Najoth të Ramahut, por dhe ai u përshkua nga fryma e Perëndis dhe e vazhdoi udhtimin e tij duke bërë profetësi derisa arriti në Najoth të Ramahut. Edhe ai i hodhi rrobat e tij dhe bëri profetësi përpara Samuelit dhe qëndroi i shtrirë lakuriq për tokë tërë atë ditë dhe tërë atë natë. Prandaj thuhet: "Edhe Sauli figuron
midis profetve. Dëgjuat lexim nga libri i parë i Samuelit, kapitujt 18 dhe 19.